Të dashur miqë, mos aroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Mevlan Shaba, ish konkurenti Perputhen, ka treguar se do dëshironte të kishte një përballje me Ledianën, një tjetër ish konkurente me të cilën pati dhe një raport të shkurtër dashurie. Në emisionin Breaking, Mevlani ka treguar se nuk ka asgjë pasqaruar nga edicioni në të cilin ka marrë pjesë në Perputhen, e megjithatë, personi që do donte të kishte një përballje është Lediana. Jam I hapur për çfarë do lloj përballjeje. Do doja të kisha një të tillë me Ledianën, është shprehur Mevlani. Pyetjes së moderatores nëse I ka ardhur ftesë nga produksioni për këtë përballje, Mevlani është përgjigjur kështu. Akoma nuk na ka ardhur ftesa nga produksioni. E se çfarë do të ndodhë më tutje dhe a do të ketë një përballje mes Ledianës dhe Mevlanit në puntatat e ardhshme të Perputhen Prime, kjo mbetet për t'u parë.